kam i merak. Nuk kam pas ndoshta rastin kaq bukur në këtë sallë, kaq mbushur, kaq ëmbël, kaq fytyra të shndritshme që i shikoj, ta them kaq hapur, kaq drejt. Po mundohen na e deformojnë Islamin. Drejt. Po mundohen na e deformojnë fenë e pastër dhe të mirë Islamin. Po mundohen na bëjnë me turp aty ku s'kemi bo turp. Po mundohen të na vënë pozit aty ku nuk kemi bërë kur gjë. Disa janë brënda nesh me gjithse një pakic, shtyrin në drejtim të ekstremit, edhe po na bëjnë me turp, kur turp s'kemi bërë. Ju lej një amanet, juve vlezër motra që jeni këtu dhe atyre që na dëgjojnë, një amanet. Amaneti është i drejt për drejt, jam duke u mundu, o gjallarët me të madhe, por edhe juve vlezër motra se feja nuk është vetëm e jona, feja është e gjithë neve. Feja nuk është vetëm atyre që janë teolog, apo o gjallarë, po feja është e gjithë atyre që e qynë vetën musimanë ose musimane. Kush është amaneti? Mos të lejoj ma asë këndë, da e turbroj ate që s'ka turbë, po është ndërë të ambash ate që shuhet Islam, dhe njerëzit nuk do t'i lejojmë kushdo qofta i që të bëj gabime dhe të bëj gjëra ekstreme, dhe ne të kemi turbë me thënë që jemi musimanë dhe musimane, më të fuqishëm se kur, të bashkuar kështë si që jemi këtë salë, do të vazhdojmë dhe do të shpërndajt Islamin e madh. Më fuqishëm se kur, më fuqishëm se kur, do të jemi bashkë për të shpërndajt Islamin real. Nga jeri themi me gjuhë bashkohore Islamin bio. Islamin bio. Gjithë kanë dëshirë ushimin bio se është i dobishëm për trupin. Më shumë akoma duam Islamin bio se është i dobishëm për gjithçka që ndonë.